Anoreksia nervore është çrregullimi i ushqyerit. Personi do bësohet shumë sepse refuzon ushqimin. Më të prekura janë gratë dhe adoleshentet, meshkujt më pak. Shkaqet e anoreksisë nuk janë zbuluar tërësisht, megjithatë, ato janë sociale, psikologjike e fiziologjike. Psikologët thonë se konsumi i tepërt i ushqimit të jep varësi si alkooli dhe pirja e duhanit. Sipas tyre, ato janë vese të fituara gjatë jetës. Të abuzosh me ushqimin është si të gjesh paqe me njerëzit që gjenden në situata problemore. Disa njerëz, duke ikur nga problemi aktual, gjejnë mënyrën më të lehtë të ngushëllojnë veten. Manifestimet klinike të anoreksisë nervore janë përgjithsisht shumë të rënda. Mund të përmendim edhe manifestimet e sistemit endokrin. Amenorea, çrregullime ndërprerje e ciklit menstrual tek femrat, që vjen nga reduktimi i sekretimit të faktorëve të lirë të gonadotropinave, si dhe reduktimi i sekretimit të hormoneve LH dhe FSH. Manifestime të tjera më të zakonshme të lidhura me reduktimin e lirimit të hormoneve të tiroides janë dhe intoleranca ndaj të ftohtit, bradikardi, zvoglimi i numrit të rrahjeve të zemrës dhe ndryshimi i lëkurës. Kjo duket e thatë dhe luspore, dhe merr një ngjyrë në të verdhë për shkak të rritjes së sasisë së karotenit në gjak. Densiteti i kockave do bësohet sepse bie niveli i estrogjeneve, që stimulon osteoporozën, dobësim i kockave dhe si rrjedhim i frakturohen më shpejt, që verifikohet më shumë pas menopauzës. Shenjat e anoreksisë nervore janë ushqimi kufizuar, fiksimi për ushqime, kalori, receta e kuzhinë, pesha trupore të tjerë. Ndjenja perfeksioni, sjellje rituale, ushtrime kompulsive, zhvillimi dobët social dhe izolimi social. Varësia nga çrregullimet e të ushqyerit nuk është gjë tjetër, veç një kushtrim për raporte ndërpersonale, kushtrim për jetë që i varuri nuk mund ta jetojë. Për këtë, ata pajtohen për një zvendësim që i jep një botë dehëse.